Qytetar tjerë. Tani ju e dini nëse zbuloni apo jo. Kush e do fjalë? Kush e do fjalë? Kush e do fjalë? Francesca. Unë mendoj se është Liami, sepse kur ti po diskutoje sa herë që përdorje fjalën mafia, ti pa dashje shikoj Liam. Unë. Syt po pa dashje, të kanë zgënjur syt, po e kështu, oh, pa dashje sa herë që e thoje. Unë, pa diskutim është Liami, akuzoj fort këta të dy dhe doli zbulut ti. Shiko, që se jeni gati për të votuar. Po gati, po gati për të votuar. Ja një sekondë, të flasë, të flasë. Më fal. Më fal. Shqetësi ju. Më fal. Të nderuar qytetar, të nderuar qytetar. Unë duhet të ndryshoj një sistem të tërë këtu se s'po më pëlqen asgjë. Unë mendoj unë isha për isha për lidin gropa isha për lidin por e ndroj këtë rallë lutem qytetar pa qetësi pak seriozitet qytetar Graciano qytetar Jedmiri qytetar Liam qytetar a mund votoj ja një sekond atëherë ta hedh ja ta dëgjoj Liam po tash mos u të rrogë po të lutem u burr po s'luaj doja kështu Më vjen shumë keq për qytetarët që janë në një mendim të çrregullt dhe kanë mendjen tek mua. Unë jam një qytetar i thjeshtë, kam biznese, paguaj sigurime dhe çdo TVSH MVSH, gjithatë dhe unë ndroj dhe them që ky njeriu që po shet, ky është mafia. A jeni gati për votim? Kush është mafia? Liami. Kush është? Ja mos fol asgjë. Mos fol disa ty. Graciano. Kush është Liami? Liami ka 3 vota. Liam, a jeti një mafia? Jo, nuk jam mafia. Nuk është një mafia. Nuk është një mafia, Liam. Qetësi! O, Graciano, të lutem. Po këj, po këj hi. E, jetë mirë, po të lutem u punë. Po ja se nuk e jo ato. Shiko, u punë. Shiko, kur t'ju aja fjallë mund t'i thush dhe oj poshtë është të besovë mund t'ja punë gjitha. Kjo është logika. Pa i them lindit. Tani, kemi për momentit, ju lutem. Ju lutem, Francesca, të dashur qytetar. Të dashur qytetar. Loja është bërë shumë interesante, apo jo. Mafia po avancon. Ka vrarë deri tani 3 qytetarë. Dhe kanë gjetë një mafia. Ej, ju lutem, kanë gjetë një mafia dhe 2 qytetarë. Nëse ju nuk arrini të gjeni mafien, mafia fiton. Se është 1000. Atë qetësi, kush e don fjalën, ju lutem. Është ajo. Nuk jam unë. Ose po ju bëj një pyetje. Me qenë se ju ngurët këmë të Liami e tjera tjera, sidomos Francesca ngurët, ju lutem. Francesca ngurët këmë të Liami, sepse tha... Një ti. O, Francesca, dhe gjojë përse. Prandaj jeni të humë lojë. Njës. Se s'po të gjoni. Jo, unë më shkrujë. Një sekund, atër ju lutem. Francesca dha argumentin për Liami, sepse unë sa herë që i përmendja fjallin mafja, unë e shikoj atë. Pra Francesca u gabua, sepse unë dua që mafja... Në base bëjë kastinë. A ju, u lupak. Nuk, oh, sorry. Sepse unë dua që mafja nuk dua të zbulohet, Francesca. Dhe si ka mundësi që unë mund të bëjë këtë veprim dhe të bishti direkt? Okej. Okej. Ke një mendim tjetër? Shërë të them, kjo ishte prit. Unë mendoj pra se mund të jetë Graciano, sepse ishte shumë bisht për të... Po unë isha super i drejtë me... Qyrë momenti... Qyrë momenti, e peti muho... Po ti kërë... Shime direkte për të ishtë dyshim me që më të kisha me fare të ti... Shime sa po mundon... Stop, Francesca, i se gori për... Jetë mirë... Më mendoj që është Francesca... No, it's not me! Stop, për Francesca, pse? Sepse nëzitoj të fajson të Graciano... Nëzitoj të... E dhe janë joftë që është me... Graciano... 100%, nuk e them, 90% jam të Francesca, po ti ka një shumë qëtësi. Nuk kam qënë vërte. Mos nga po. Okej. Me gjitha të, nga qeshura sajtë të Francesca, lep të ardhët. Fitoj, mate. A jeni gati të votoni? Po. Graciano kështë? Francesca. Francesca. Ti Francesca? Graciano. Atër, Francesca, mërë dy votë, Francesca, jeti një mafja? Unë jam një qytetarë, thjeshtë. Mafia fitoj. Kusë është mafia? Ajë poste, ajë poste, ajë poste, ajë poste, ajë poste. Jemi Po pra. Jemi Kush do me drejtë? Të mirë, dire.